Sot do të ndalemi një temë tepër të rëndësishme që ka të bëjë me jetën e njeriut dhe që ka të bëjë me Islamin në tërësi. Të jetojë njeriu si musliman, që do të thotë e njeh Zotin ashtu siç duhet dhe të drejtën e Zotit e çon në vend ashtu siç duhet dhe të drejtat e krijesave gjithashtu nuk është e lehtë. Normalisht është sprov dhe njeriu që ta përmbush këtë sprov ka nevojë të kërkojë mbështetjen e Zotit Xhella Xhelaluhu. Dhe duhet që njeriu të jetë sa më i durueshëm që të arrijë këtë qëllim dhe gjatë gjithë jetës tij të jetë i tillë. Sepse shpesh herë ne dëgjojmë se si ka prej njerëzve të cilët e nisin fenë dhe më vonë shkëputen prej saj, e nisin adhurimin dhe më vonë shkëputen prej tij. Ku është problemi dhe ku qëndron problemi? Si ka mundësi? A është e mundur që të ketë njerëz që e nisin fenë, e nisin adhurimin e Zotit dhe pastaj shkëputen prej tij? Apo është diçka tjetër që i ka bërë këta njerëz të shkëputen prej besimit, të shkëputen prej fesë? Zoti i Madh në Kur'anin famëlart i drejtohet besimtarëve duke ju thënë: Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Ata të cilët thanë Zoti ynë është Allahu, e më pas i qëndruan kësaj fjale. Pra nuk është thjesht thot njeriu jam musliman apo thot njeriu që unë adhuroj Zotin. Të thuash dhe të qëndrosh janë dy gjëra. Kush e realizon këto dy gjëra do të ketë ndihmën e Zotit Xhella Xhelaluhu dhe do të jetë në këtë rrugë derisa të vdes. Më kushti kush është? Thot Zoti im është Allahu dhe të qëndroj kësaj fjale, që do të thotë se kjo fjalë nuk është thjesht një fjalë që njeriu e thot me gojën e tij, por është një fjalë që njeriu duhet të përmbahet në jetën e tij dhe duhet të qëndrojë kësaj fjale. Vjen njëri prej shokëve të profetit alayhi salatu wassalam tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe i thot: "O i dërguari i Zotit, unë dua të pyes për diçka, por se nuk do të pyes më njëri për këtë gjë. Pra unë kam vetëm një pyetje, dua një përgjigje në mënyrë që mos të kem nevojë për të pyetur më njëri mbas teje." E vështroi profeti alayhis salam dhe i tha: "Po." Tha: "O dërguari i Allahut, më thuaj në fe diçka që mos të kem nevojë për të pyetur më asnjëri." Profeti alayhis salam i përgjigjet duke thënë: "Thuaj, kam besuar në Allahun e më pas përmbaju kësaj fjale. Thuaj, kam besuar në Allahun dhe më pas qëndroj kësaj fjale. Ji i qëndrueshëm dhe i paluhatshëm në këtë fjalë." Shpesh çdo njeri që prezanton në një ligjërat fetare apo ja ka mundsuar Zoti i Madh që të shkojë në xhami, do të dëgjojë se në përgjithësi hoxhallarët përmendin një ajet kuranor ku Zoti i drejtohet besimtarëve duke i thënë: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar, friksoheni Allahut ashtu siç e meriton ai të friksoheni, dhe se vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Dhe se vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Që do të thotë se njeriu do të jetë gjithmonë i vëmendshëm, sepse mund t'i vijë vdekja nga momenti në moment. Për këtë arsye, si komentohet atëherë fakti që dëgjojmë që dikush e lën fen, që dikush ka adhuruar, pastaj del nga adhurimi etj etj. Përgjigjen për këtë do ta gjejmë tek një perandor bizantin, pikërisht tek Herakliu. Ngjarja ka ndodhur pikërisht në kohën kur profeti alayhi salatu wasalam sapo kishte shpallur se është i dërguar i Perëndis. Ishte koha e Mekës, kur njerëzit nuk shfaqnin dot besimin e tyre dhe kur besimtarët përndiqeshin. Ebu Sufjani shkon për tregti në Sham, në Siri. Dhe kur merr vesh perandori bizantin se ka ardhur një karvan nga Arabia, i thret ata që të vinë në pallatin mbretëror. Normalisht historia është e gjatë edhe e gjerë shumë. Unë do ndalem në një moment. Ai bën disa pyetje Abu Sufjanit dhe një ndër pyetjet thoshte: Hal yartaddu ahadun an dinihi sakhatan min? A ka ndonjë prej atyre njerëzve që
pasojnë këtë dërguar të fundit, që mbasi futet në fenë e tij, ta lej fenë, Ebu Sufjani nga që kishte dhënë besën se nuk do të gënjente, dhe për çdo përgjigje do të ishte i sinqert, tha, jo, nuk ndodh që ndonjë njeri prej tyre, pra prej besimtarëve, mbasi futet në fe, ta lej fenë. Atëherë Herakli komenton duke thënë, kështu është besimi, nëse prek muret e zemrës, nëse depërton në zemër, nuk del prej saj. Pra nëse besimi në Zot, feja, depërton tek zemra e njeriu, pra nuk është diçka e jashtme, diçka vetëm e dukshme, por se është diçka që depërton në zemrën e njeriu, nuk del më për zemrës së njeriu. Pra ai njeri i cili e ka kuptuar fen, e ka njohur fen, është e pamundur që ta lejë këtë fe. Sepse njeriu në këtë fe gjen lumturinë, njeriu në këtë fe gjen rehatin, njeriu në këtë fe gjen prehjen shpirtërore, njeriu në këtë fe gjen ekuilibrin dhe balancimin ndërmjet shpirtit, trupit dhe logjikës, gjë që nuk mund të realizohet askund tjetër përveç se në fenë islame. Dhe ai i cili e ka shijuar dhe e ka provuar nuk mund dali kursesi për kësaj feje. Asnjëherë s'ndodh që dikush që është musliman të dali për fejë Zotit Xhelalu. Normalisht jeta e njeriu dhe jeta e besimit është e mbushur me provat e veta dhe nuk është thjesht një fushë me lule. Besimtari në jetën e tij është i sprovuar. Dhe duke qenë se është i sprovuar, ka nevojë që të jetë i kujdesshëm për çdo hap që hedh në jetën e tij. Dëgjoj se si Zoti Xhelaluhu i drejtohet besimtarëve në Kur'an kur thot: Alif Lam Mim, ahasiba an-nas wa yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. ولقد فتنا الذين من قبلكم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Thot Zoti i Madh, Alif Lam Mim, mos vall njerëzit kujtuan se do të thonë besuam dhe ne nuk do të sprovojmë. Jo, Allahu do të sprovojë njerëzit në mënyrë që ata që kanë thënë besuam të shfaqet qartë dhe haptas besimi i tyre dhe ta vërtetojnë këtë fjalë. Ndaj atyre të cilët kanë thënë thjesht besuam me gojët e tyre. Normalisht në këtë kohë që jetojmë ne, sprovat që ka besimtari në shoqëri, për ushtrimin e fesë tij etj, na kujtojnë me një hadith që konsiderohet prej profecive të Muhamedit alayhis salam. Thot: Yati zamanun 'ala an-nas al-qabidu 'ala dinihi kal-qabid 'ala al-jamra. Do të vi një kohë që njeriu që i përmbahet fesë tij është tamam si ai njeriu që ka kap prush me dorën e tij. Llogarit dikush do të kapi prush me dorën e tij, do ta lëshoj. E kështu do të vi një kohë, thot Muhamedi alayhis salam, dhe unë besoj se koha jonë është kjo kohë. Njeriu do të shfaqë fenë e tij, njeriu do të shprehë besimin e tij, njeriu do të adhurojë Zotin Xhelalu, mirë po, këtu nuk e lejnë ke puna, këtu ka probleme me shkollën shamia, këtu ka probleme për ditën e xumasë, nuk ka leje, nuk njëhet si pushim zyrtar, etj, prej sprovave që gjen njeriu në familjen e tij, prej sprovave që gjen njeriu në shoqërinë, farefisin etj. Pse? Sepse i mungon kultura këtyre njerëzve që të shohin një njeri ndryshe nga ata. Shohin për shembull se në Evropë, në vendet e tjera nuk kanë probleme, muslimanët që zbatojnë fenë e tyre. Pse? Sepse njerëzit kanë kulturë, njerëzit studiojnë dhe lexojnë. Ndërsa ne akoma kemi një trashëgimi të afërt me ignorancën, me kohën e monizmit etj. Kështu që njerëzit duan që të jenë gjithë një kallëp. Mirë po, koha nuk është me ta e rëndësishme, ka sprova, e rëndësishme që t'i përmbahet njeriu fesë, nuk është çështje e lehtë. Dëgjoj se si profeti alayhis salatu wasalam i përgëzon besimtarët cilët i përmbahen fesë në kohë të vështira, duke thënë: do të vijë një kohë, al mutamassiku bi dinihi, ai njeri që i përmbahet fesë Zotit, jo thjesht jam musliman, po i përmbahet fesë Zotit, do të ketë shpërblimin e sa? E 50 shahidëve prej sahabëve. Allahu akbar. 50 shahidëve prej sahabëve, thanë sahabët, kur e dëgjuan këtë hadith, thanë o pejgamberi i Zotit, ndoshta 50 prej tyre. Tha jo, 50 shahidëve prej mesit juaj. Kështu që lum për atë njeri që i përmbahet, lum për atë njeri i cili qëndron në istikamet, sepse normalisht nuk është gjë e lehtë. Shfaqet rëndësia e kësaj teme për momentin
e fundit të jetës njeriu, sepse jeta e njeriu varet nga mbyllja e saj. Për këtë arsye njeriu duhet të jetë i kujdesshëm, që të jetë i paluhatshëm në fenë e tij dhe të jetë i qëndrueshëm në fenë e tij. Normalisht që të jesh i qëndrueshëm në fe nuk është gjë e lehtë. Ka nevojë që njeriu të parapërgatitet, të bëjë shkaqet dhe arsyet. Dhe për këtyre shkaqeve dhe arsyeve që njeriu duhet të përmbahet, do të përmendim së bashku, të rikujtojmë së bashku se ndoshta Zoti i Madh na bën dobi të gjithëve duke i përmend këto shkaqe dhe arsye. Normalisht çdo gjë ka shkaqe dhe arsye dhe ne do të përmendim disa prej shkaqeve më të rëndësishme që nëse njeriu përmbahet në jetën e tij me shpresën e Zotit, inshallah do të ketë një përfundim të garantuar dhe nuk do të ketë rrëshqitje dhe dalje nga feja e Zotit xhella xhelalu. Gjëja e parë e rëndësishme është realizimi i njësimit të Zotit xhella xhelalu. Ç'do të thotë? Ta njohësh Zotin ashtu siç është ai. Dhe në momentin që besimtari e njeh Zotin e tij, është e pamundur që të largohet tek dikush tjetër përveç se Zotit të tij, sepse besimtari e kupton se çdo gjë që ka të bëjë me të është tek Zoti i tij. Besimtari e kupton se strehimi i vërtet dhe prehja e vërtet është vetëm tek Zoti i tij. Ai njeriu i cili e ka shijuar se çdo thot adhurimi i Zotit, ai njeriu i cili e ka kuptuar se çdo gjë është në dorë të Zotit, është e pamundur që të kthejë shpinën një ditë e Zotit xhalla xhelaluhu dhe të gjej dikë tjetër si zëvendësues ndaj Zotit xhalla xhelaluhu. Kështu që ai njeriu i cili e ka realizuar tauhidin, pra e ka njësuar me të vërtetë Zotin xhalla xhelaluhu, duke e njohur atë mirë, duke adhuruar atë, duke e ditur dhe duke e njohur Zotin me cilin ka të bëjë, se ne muslimanë me thënë drejtën kemi një problem shumë të madh. Besimin përgjithësi i njerëzve është një besim abstrakt. Po ta pyesësh, a beso thot, besoj Zot. Si e beson Zotin? Si është Zoti? S'dim. A thjesht beson Zot? Po kjo nuk bën dobi. Ti duhet ta dish se ky Zot posedon atribute, posedon cilësi. Ky Zot ka treguar në Kur'an se kush është dhe se si është. Atëherë duhet ta njohësh, duhet ta adhurosh. Në momentin që ti e shijon dhe e ndjen se çdo thot adhurimi i Zotit, ti je i sigurt se kur nuk do të gjesh gjë tjetër që mund ta zëvendësoj pozicionin e Zotit tek njeriu dhe tek shpirti i tij. Gjëja e dytë, meditimi dhe leximi vazhdimisht i Kur'anit famëlar. S'ka ndodhur ndonjëherë që njeriu i cili e ka lexuar Kur'anin me shpirt, me zemër dhe e ka ndjer Kur'anin që të gjej qetësi diku tjetër përveç se te Kur'ani famëlar. A nuk e ke dëgjuar se si Zoti i Madh thot në Kur'an: "Wa idha tuliyat alehim ayatuna zadatuhum imana." Dhe kur ju lexohen aty në ajetet e Zotit, fjalët e Zotit, ju shtohet besimi. E nëse njëri është i lidhur vazhdimisht me Kur'anin, është e pamundur që të gjejë zgjidhje vetëm se në Kur'an. Dhe s'ka ndodhur ndonjëherë, ti je i sigurt. Në përgjithësi ata njerëz që rrëshqasin apo që dalin, nuk e kanë lexuar ndonjëherë Kur'anin, ose e kanë mbajtur Kur'anin si relike e si pasojë kanë kujtuar se mund gjejnë zgjidhje diku tjetër apo prehje diku tjetër përveç se në Kur'anin famëlar. Diçka tjetër që është shumë e rëndësishme që e bën njeriu të jetë i paluhatur në fenë e tij, dhe të jetë i qëndrueshëm në fenë e tij, është përmendja e vazhdueshme e Zotit. Përmendja e vazhdueshme e Zotit do thotë ti je i lidhur vazhdimisht me Zotin xhalla xhelaluhu. Në momentin që besimtari është i lidhur vazhdimisht me Zotin, është e pamundur të shkëputet diku tjetër përveç se tek Zoti i tij. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Zoti i Madh thot, padyshim se me përmendjen e përhershme të Zotit zemrat qetësohen. Dhe në momentin që zemra qetësohet, ku do të shkojë të prehet? Përveç se tek Zoti, përveç se tek krijuesi i saj. O men ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. E kush i kthen shpinën përmendjes Zotit, ai do të ketë një djall pranë, ai me të do të jetë gjithmonë. E diku tjetër Zoti thot, ai njeriu do të jetojë një jetë të rëndë dhe të vështirë në jetën e kësaj bote. Duaja, lutja e vazhdueshme. Besimtari normalisht kur
e njeh vlerën e duas, mirësitë e duas. Normalisht nuk do të ndalem këtu për të folur për mirësitë e duas dhe vlerën e duas, kur pranohet lutja, domethënë kur nuk pranohet, çfarë kushte nuk do të ndalem në këtë temë, do të ndalem lidhja që ka lutja me qëndrueshmërinë në fe. Sa më shumë ti lutet robi Zotit ti, aq më shumë do të jetë i qëndrueshëm në fe, sepse aq më shumë krijohet lidhja ndërmjet ti dhe Zotit ti. Madje prej lutjeve të tua duhet të jetë: o Zoti im, më bëj të qëndrueshëm në fen tënde. O Zot, më bëj të paluhatur në fen tënde. O Zot, le të vi vdekja kur të më vi duke qenë musliman i vërtet në fen tënde. O Zot, më bëj mua që të jetoj si musliman dhe vdekja kur të më vi të më gjej besimtar të vërtet. Le të jetë kjo lutja jote e vazhdueshme, sepse profeti i Zotit, dha ishte profet i dërguar i Zotit, i lutej Allahut vazhdimisht duke thënë: Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O Allah, o Zoti im, o ti që i lëviz zemrat e njerëzve siç dëshiron, bëje zemrën time të qëndrueshme në fen tënde. Prej gjërave që e bën njeriu të qëndrueshëm në fen e Zotit është marrja e fesë së vërtet, që do të thotë jo çdo gjë që shitet në treg si fe është me të vërtetë feja. Dhe jo çdo kush që flet në emër të fesë do të thotë se kjo është feja e vërtetë. Feja duhet marr ashtu siç është në realitet. Si ta marrim fenë e vërtetë? Shumë e thjeshtë. Libri i Zotit është në duart e njerëzve. Librat e haditheve dhe thënieve profetike janë në duart e njerëzve. Shumë e thjeshtë. Përmbaju librit të Zotit, përmbaju thënieve profetike në dritën e asaj që është kuptuar nga brezat e parë të këtij ummeti, dhe në momentin që ti e merr fenë në këtë formë, me shpresën e Zotit xhel xhelaluhu, kur nuk do të jesh gjatë gjithë jetës tate vetëm se në fenë e Zotit xhel xhelaluhu. Më kujtohet për këtë moment, thënë një dietar i të madh, Abul Abbas Abdul Halim, thot: është e pamundur që njeriu që e ka marrë fenë e vërtet, ashtu siç është ajo, që devijojë nga rruga e vërtetë. Dhe s'ka ndodhur, thot, ndonjëherë në historinë e Islamit që njëri që ka qenë në besimin e Ahlus Sunnetit të ketë dalë nga besimi i Ahlus Sunnetit diku tjetër. Zoti na bëft për atyre njerëzve që fenë kur e marrin të pastër ashtu siç është, sepse nëse është e pastër qëndron, e nëse nuk merret e pastër apo marrin për fe çdo gjë që flitet në emër të fesë apo shitet si fe, atëherë ka shumë mundësi që njeriu të devijojë nga udha e drejtë, nga rruga e vërtetë. Për gjërave që e bëjnë njeriu të qëndrueshëm dhe të paluhatur në fe është shoqëria e mirë. Shokët e mirë të mbajnë dhe të qëndrojnë pranë, sepse njeriu normalisht mund të ketë momente siç i thon lajthitje, momente devijimi, mund të ketë momente dobësimi, dhe në momentin që ka shok të mirë, vëllezër të mirë, që e vënë re çdo lloj ndryshimi tek vëllai i tyre, me shpresën e Zotit xhel xhelaluhu, do të jenë shkak që e thrasin, i tërheqin vërejtjen dhe do të bëhen shkak që ai të kthehet aty ku duhet, në brazdën e besimit. Kështu që kujdes me shokët që ti zgjedh, mundohu që shokët e tu të jenë më të mirë se sa vetja jote, dhe mos harro se profeti alayhis salam thot: njeriu ka fenë e njeriu me të cilin shoqërohet më shumë. Atëherë kujdes me shoqërinë që të shoqëron dhe njerëzit që të rinë pranë. Për të ndalur në ndoshta pikën e fundit që ka të bëjë me qëndrueshmërinë në fe, është pikërisht kujdes nga kurthet e shejtanit. S'ka ndodhur ndonjëherë që djalli t'i vi njeriu dhe t'i thotë dil prej feje. Gjithmonë i vjen njeriu simbas gradës së besimit që ai ka. Dikujt i vjen që të dalë prej feje, dikujt tjetër i vjen që të bjerë në politeizëm, në idhujtarinë, shirk. Dikujt tjetër i vjen që të shtojë sajesa dhe risin fenë e Zotit. Dikujt tjetër i vjen që të bëjë mëkate të mëdha. Dikujt tjetër i vjen që të bëjë mëkate të vogla. Dikujt tjetër i vjen që të largohet nga adhurimet me shumë vlerë në adhurimet me pak vlerë. Mundohet sipas gradës që ka njeriu. Prandaj kujdes. Dhe mundohu gjithmonë në momentin që vjen ndonjë ngacmim
prej djallit, prej shejtanit, ti kërkosh mbrojtje Zotit tënd. Thuash, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. I kërkoj mbrojtje Zotit tim prej djallit mallkuar dhe dua të tërheq vërejtën për diçka që është shumë e rëndësishme. Nëse ndodh, sepse në përgjithësi kjo ndodh, që në mendjen tënde vijnë mendime që kanë bën me fenë, me Zotin, me çështjet e gajbit, dhe duket vetë në pozicion shumë vështirë, dhe mundohet njeriu me mendjen e tij të kuptojë gjëra që nuk i arrin dhe nuk i percepton dot. Normalisht ky është moment që shejtani don ta shfrytëzojë tek njeriu, dhe është një moment që njeriu ndihet keq. Themi, mos u shqetëso, sepse ky është argument se djalli, shejtani i ka humbur shpresat tek ky njeri. Vin një ditë shokët e profetit alayhis salatu sallam tek profeti, tek i dërguari i Allahut, dhe i thonë, o i dërguari i Allahut, ne ka disa momente që përjetojmë disa çaste shumë të vështira, shumë të rënda. S'mund t'i themi dot. Ndoshta më mirë për ndonjërin prej nesh që t'idhet nga mali se sa të mendojë gjëra të tilla. Dhe buzëqeshi profeti alayhis salam dhe tha, me të vërtetë ju vijnë mendime të tilla? Than ata të trembur, po i dërguari i Allahut. Tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, ky është argument se besimi ka arritur kulmin e tij. Kështu që mos u shqetëso nëse ndonjëherë ka ngacmime të tilla nga shejtani. Ama duhet të kesh kujdes. Dhe Zoti xhalla xhelaluhu kur flet për iblisin në Kur'an, çfarë thot? Ja ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. O ju që keni besuar, mos ndiqni hapat e shejtanit, që do të thot djalli kur mundohet ta humbi njeriu, e tërheq dal nga dal. Dhe asnjëherë nuk i vjen në atë që është përfundimtare. Dhe për gjërave, megjithëse tha me fundit, po që është shumë e rëndësishme dhe ty do të bëhet qëndruesh në fe, është vazhdueshmëria në adhurimin e Zotit. Dhe mos më mjaftu njeriu në adhurimet ndaj Zotit vetëm me farzet, po duhet shtoj sunetet, adhurimet nafile, sa më shumë aq më mirë. Dëgjoje se si profeti i Zotit Muhamedi alayhis salam thot në hadithin që transmeton Imam Buhariu nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Zoti xhalla xhelaluhu ka thënë, men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kush i hap luftë ose kush i shfaq armiqësi njërit prej miqve të mi, njërit prej të dashurve të mi, unë atij do t'i shpall luftë. Pastaj vazhdon Zoti në hadithin hynor të thotë, wala yataqarrabu ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayh. E nuk mund të afrohet robi tek unë me gjë tjetër ashtu siç më afrohet kur ai kryen detyrimet ndaj meje. Kështu që gjëja më e mirë që ty të afron me Zotin është të kryesh detyrimet që Zoti të ka dhënë. Se dikush kur i flet për fen thotë si du keq njeriu, si bëj keq njeriu, dakord, shumë mirë. Por se me Zotin ku je? Punët me Zotin si i ke? Detyrimet ndaj Zotit si po i kryen? S'ka gjë më të mirë që robi mund të afrohet tek unë se sa të kryej detyrimet kashime. E kështu vazhdon robi të afrohet tek unë duke kryer adhurime shtesë vullnetare, nafile, synete, derisa të arrijë në gradën që unë do ta dua robin tim. E nëse unë do ta dua robin tim, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bih, wa basaruhu alladhi yubsiru bih, wa yaduhu allati yubtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in a'adhani la u'idhanna. E nëse robi ka arrit këtë grad që Zoti e don atë, thot Zoti, unë do të jem shikimi i tij që shikon me të, unë do të jem dëgjimi i tij që dëgjon me të, unë do të jem dora e tij që lëviz me të, unë do të jem këmba e tij që ecën me të. E nëse robi ka arritur këtë grad, nëse kërkon diçka prej meje, unë do t'ja realizoj dëshirën. E nëse robi ka arritur këtë grad dhe kërkon mbrojtjen time për diçka, unë do ta mbroj robin tim. E padyshim kjo është gradë e lartë që nëse njeriu e arrin me shpresën e Zotit xhalla xhelaluhu, do të jetë i qëndrueshëm në fenë e Zotit. Normalisht tematika e ligjëratave tona dhe këtyre emisioneve është ilustrimi praktik i Islamit. Ne mundohemi të paraqesim një Islam të ilustruar në praktik, dhe ne nuk e kemi harruar esencën e këtij emisioni, mirë po kjo parathënie dhe kjo hyrje ishte e domosdoshme,
dhe ne me shpresën e Zotit xhalla xhelaluhu, mbas një pauze të shkurtër do të takohemi përsëri për të ndalur në disa shembuj konkret dhe ilustrime praktike në lidhje me këtë çështje të rëndësishme që ka të bëjë me përfundimin e njerëzit dhe fitimin e kënaqësisë së Zotit, pa luhatshmëria dhe qëndrueshmëria, istikameti në fenë e Zotit xhalla xhelaluhu. Normalisht gjatë pjesës parë të emisionit ne kuptuam një gjë shumë të rëndësishme. Studimi i mirë i fesë dhe njohja e mirë e fesë është faktori më i rëndësishëm që e bën njeriu të jetë i paluhatur në këtë fe, dhe ato shkaqe që ne i përmendëm normalisht nuk janë gjë tjetër se vetëm se pjesë e kësaj që ne e përmbyllëm duke thënë njohja mirë e fesë së Zotit xhalla xhelaluhu. Atëherë le të ndalim disa momente praktike dhe disa ilustrime të gjithë asaj që ne përmendëm në pjesën e parë të emisionit. Do shkojmë diku larg, shumë larg, në një histori tepër të njohur, dhe në çdo libër feje do të gjesh që përmendet një ngjarje e tillë. Pikërisht do të shkojmë në kohën e Musait alayhi salatu wassalam. Momenti kur Musai përballet me magjistarët, të cilët e akuzuan Musain se është magjistar si ata. Normalisht dihet ngjarja, ata hedhin çfarë kishin, Musai hodhi shkopin e tij etj. Masi u përfundoi në thonjza përleshja ndërmjet të vërtetës dhe të kotës, magjistarët e kuptuan se nuk kanë bën me magjistar, po kanë bën me një profet që është i dërguar i Perëndis. Ai ishte Musai alayhi salatu wassalam. S'kishte rrugëzidhje tjetër vetëm sa ashtu siç thot Zoti në Kur'an, se magjistarët ranë në sejdë për Zotin e gjithësisë. Kjo gjë e tronditi Faraonin dhe fronin e tij dhe pushtetin e tij. Dhe i tha atyre: "Qala amantum lahu qabla an adhana lakum?" Si tha, besuat pa ju dhënë leje unë? La usallibannakum fi judhu'in nakhl. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi judhu'in nakhl. Tha Firauni, unë tha do t'ju pres gjymtyrët dhe do t'ju kryqëzoj në palma. Pa dyshim, sa është mësuesi juaj që ju ka mësuar magjin, dhe ju keni bërë në një marrëveshje më herët. Përgjigjja cila ishte? Qalu la dhajr. Than, s'ka gjë, le të bëhet ç'të bëhet. Inna ila rabbina raghibun. Ne jemi kthyer tek Zoti ynë dhe shpresojmë që Zoti të na e fali atë që ka kaluar më herët. Kërcënimi i Firaunit nuk i bëri që të kthehen nga e vërteta që kishin pranuar, sepse ato e kuptuan sa ajo rënje në sejdë kishte një shije që s'mund ta gjenin askund tjetër, vetëm se tek Zoti xhalla xhelaluhu. Është pikërisht shija e besimit dhe vendi që lën adhurimi në zemrën e njeriu, gjë që nuk mund të kompensohet me pasuri, gjë që nuk mund të kompensohet me pushtet, gjë që nuk mund të kompensohet me asgjë. Kjo i bëri këta njerëz që mos të heqin dorë nga besimi, pavarësisht se kërcënimi ishte shumë i ashpër. Do të ndalemi përsëri në pallatin mbretëror faraonik, pikërisht tek gruaja e Faraunit, e cila besoi në Zotin xhalla xhelaluhu, e cila besonte se Zoti është krijuesi i gjithçkaje dhe se atij takon adhurimi, dhe se Farauni nuk është gjë tjetër vetëm si një pretendues i rrem i Perëndis. Ai thoshte se është Zot, ai thoshte, pretendonte se është Perëndi, dhe kjo grua e mirë dhe e mençur e kuptoi se Zoti i vërtet është Allahu xhalla xhelaluhu dhe besoi në profecinë e Musait alayhi salatu wassalam. Normalisht lajmi shkon tek Farauni nëpërmjet shërbëtorëve të pallatit mbretëror. Normalisht ishte kulmi për Faraunin që gruaja e tij besonte Zot tjetër përveç se Faraunin. Për këtë arsye thot asaj të heqë dorë. Thotë nuk heq dorë. Thotë ti duhet të heqësh dorë se përndryshe do të ndëshkoj rënd. Thotë unë nuk heq dorë si do qoftë puna. Atëherë urdhëron Faraunit ta kryqëzojnë dhe i ngulin në duar dhe në këmbë
hekur dhe ajo qëndronte e lidhur. Normalisht në ato momente prezantojnë tek ajo me lajket e Zotit, engjëjt, dhe e përgëzonin atë për mirësitë e Zotit. Dhe në ato momente, ashtu siç ishte, i lutej Zotit duke thënë: Rabbi ibni li indaka baytan fil janna, o Zot, më bëj mua aty tek ti në xhenet një shtëpi. Ky ishte rasti i gruas së Firaunit. Çfarë qëndrueshmërie dhe palohatshmërie në fenë e Zotit. Do të qëndrojmë përsëri në familjen faraonike, në pallatin mbretëror të Firaunit. Këtë ngjarje na ka treguar profeti alayhi salatu wassalam kur thotë se atë natë që unë gjita tek Zoti xhalla xhelaluhu, pra dihet historia e Isras dhe Mirajit, thotë kaluam në qiell dhe ndjem një erë të mirë, një aromë të mirë. E pyeta Xhibrilin, i thash: O Xhibril, çfarë është kjo aromë e mirë që po ndjejmë? Xhibrili i përgjigjet më vonë dhe i thotë: O Muhammed, ti më pyete për një aromë të mirë që ndjem në qiell. Tha po. Tha, është aroma që buron nga xheneti, nga parukerja e vajzës së Firaunit. Normalisht profeti sallallahu alajhi wasallam ishte shumë kurioztar për ditën se çfarë ka ndodhur, ashtu siç je kurioztar ti se çfarë ka ndodhur. Dhe i tregon Xhibrili alayhis salam dhe i thotë, ndërkohë që ajo po krihte vajzën e Firaunit, i bie krahërin tokë dhe tha bismillah, me emër të Zotit. Tha ajo, ke për qëllim babën tim apo jo? Me emër të Zotit, do të thonë babin im. Tha jo, tha kam për qëllim Zotin tim dhe Zotin tënd dhe Zotin e babait tënd. Tha jo, si? Ti pas ke Zot tjetër përveç babait tim? Tha jo, po. Zoti gjithçka. Tha atëherë unë do të lajmëroj babin. Dhe me të vërtetë ajo lajmëroi tjatin e saj dhe dijej se cili ishte përfundimi. Thot hiq dorë, thot unë nuk heq dorë nga besimi. I thot atëherë ty dhe fëmijët e tu do t'i djegin gjallë. Thot ajo, kam një amanet. Kockat tona na i linin vete, mos na i përzinin vetë njerëz të tjerë. Thot do ta realizojmë dëshirën tënde. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, ja hidhin fëmijët përpara syve në zjarr dhe ajo qëndronte. Deri kur erdhi momenti për t'i hedhur në zjarr, foshnin që kishte nga gjiri. Në atë moment kjo nën u step dhe filloi të mendohej. Dhe mendoi Firauni se e arriti qëllimin. Mirë po, ndodhi një mrekulli. Fëmia i vogël, i cili pinte gjë nga nëna e vet, tha: "Oj nën, mos u tërhiq." Atëherë ajo u qetësua, e dorëzoi fëmijën e saj dhe pastaj e hodhën dhe atë bashkë me fëmijët e saj. Për të ndalur në raste të tjera, dikush do të thotë shumë raste rrënqese, normalisht janë shumë rrënqese dhe unë qëllimisht po i përzgjedh këto raste për të treguar ty o besimtar dhe besimtare se ne në këtë kohë nuk kemi sprova të tilla, atëherë ç'të pengon që ti jesh adhurues i mirë i Zotit. Ti s'ke pengesa të tilla, as nuk ke probleme të tilla. Ç'të pengon që ti jesh i kujdesshëm ndaj urdhrave të Zotit tënd dhe ndaj urdhrave të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nuk mund të rehatohesh, as nuk mund të qetësohesh, mos u gënje, mos u mashtro, vetëm se në këtë fe, vetëm se në besim. Atë le shohim një rast tjetër praktik, rasti i Bilalit dhe Khabab ibn al-Arat, dy sahabë, dy shokë profetit alayhi salatu wassalam në Mekë, shfaqën besimin e tyre dhe janë dënuar dhe janë rënduar dhe janë lënduar, mirë po nuk i bëri kjo që të heqin dorë nga besimi i tyre. Derisa arriti puna që në mesin e verës nxirreshin në shkretë të tjerë dhe vendosej në gjokset e tyre një shkëmb i madh, një gur i madh dhe ata nuk hiqnin dorë. Normalisht historia e Bilalit është e njohur, po historia e Khababit është diçka më e rëndë se sa e Bilalit. Ai tregon për veten e tij, thot, më vinin mbi prush, ashtu siç vihet kafsha për t'u pjekur në hell. Megjithatë, s'kan toleruar nga besimi dhe kanë qëndruar në fenë e Zotit xhalla xhelaluhu. Allahu na bëft të gjithëve të qëndrueshëm në fenë e tij. Për të ndalur
në një rast tjetër që tregon paluhatshmëri dhe qëndrueshmëri në fenë e Zotit. Pikrisht imami i madh, imami i dynjas, imami i gjithë muslimanëve, Imam Ahmed ibn Hanbal, dihet historia e tij dhe qëndrueshmëria e tij dhe paluhatshmëria e tij në fe dhe në besim. Madje tregohet një ngjarje që ka ndodhur në momentin kur ai ishte i burgosur. Kishte pranë tij dikë që ishte dënuar për një çështje penale. Dhe ai i drejtohet Imamit dhe i thot: "O Imam, unë po duroj se e kam bërë dhe kur dal nga burgu do ta marr atë gjë që unë e kam fshehur diku." Por se ti i thot: "Je i burr që sytë e njerëzve janë tek ti, prandaj friksoj o Zotin." Dhe thot Imam Ahmedi: "Më ka bërë dobi, thot, këshilla e këtij njeriu." E rëndësishme, historia e tij është shumë e njohur dhe nuk ka nevojë të ndalemi shumë në të. Një rast tjetër është rasti i njërit prej dietarëve të mëdhtë të Islamit, Ebul Abbas Ahmed ibn Abdul Halim, Allahu e mëshiroft, i cili normalisht tundohej dhe vazhdimisht kishte presion nga pushteti i kohës që të kishte dorë nga predikimi apo nga opinionet e tij fetare në çështje të ndryshme. Dhe në momentin që e kërcënonin, ai thoshte: "Çfarë do të bëjnë? Parajsën e kam në gjoks. E kam këtu, s'mund të ma marrin njëri. Nëse më nxjerrin për vendin tim, unë e konsideroj turizëm. Nëse më fusin në burg, unë veçohem me Zotin tim. Kështu që parajsën që unë e kam në zemrën time, në gjoksin tim, në shpirtin tim, atë s'mund të ma shkuli njëri." Për të ndalën një rast tjetër, rasti i Imam Herewijut, Zoti e mëshiroft. Thot ai për veten e vet: "5 herë jam paraqitur përpara shpatës, jo që të lej mendimet e mia, po që më thojshin mos i përmend ata që të kundërshtojnë ty." Megjithatë, ai qëndroi i paluhatur. Ose dikush tjetër, dhe ky është rast që ka ndodhur në kohët tona, i thonë atij: "Nëse don që të lirojmë, hedh firmën se jenë dakord me gjykimet dhe me ligjet që nuk burojnë nga libri i Zotit dhe tradita e profetit." Ai përgjigjet duke thënë: "Ai gisht që dëshmon në namaz se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, nuk mund firmosi se ligjet e tjera përveç ligjeve të Zotit mund të jenë efikase për jetën tokë." E rastet të tjera të ndryshme, thash unë i përmenda gjithë këto raste për të treguar se ne nuk kemi këto probleme, nuk i kemi këto halle. Megjithatë, kemi luhatshmëri, nuk kemi aty ku duhet. Atëherë, le të shërbejnë këto raste dhe këto shembuj që ne të meditojmë dhe të këshillojmë njëri tjetrin që të jemi sa më pranë të vërtetës dhe sa më afër asaj që Zoti xhalla xhelaluhu ka kërkuar prej njerëzve. Përmend një rast të bukur që ka ndodhur në kohën e Omar ibn Khattabit, pikërisht në Yemen. Një burr i mirë, adhurues i Zotit, po edhe i mençur dhe i ditur, Ebu Muslim el-Khawlani, Zoti e mëshiroft. Në momentin që shfaqet një profet dhe ne ngjemi her mbas here, profetja ka njerëz të tillë, të cilët janë për mendimin tim dy kategori njerëzish, ose të smur psiqik, ose njerëz që i kanë mbërthyer djajt. E rëndësishme, shfaqet në Yemen një burr që pretendonte se është profet. Normalisht besimtari nuk mund ta pranojë këtë. Dhe për njerëzve që e kundërshtuan pushtetin e tij, ai kishte pushtet në zonën e tij, ishte Ebu Muslim el-Khawlani. E rëndësishme, e kërcënuan etj, ai thoshte ai është mashtrues, sepse me të vërtetë ashtu ishte. Nuk mund të ketë profet mbas Muhamedit alayhis salatu wassalam. Atëherë ato i thanë, ai po bën të punë, po kundërshtonte shumë dhe nuk po shkojshin punët mirë. Atëherë i thanë, "Dgjom, nëse ti nuk heq dorë do të djegim." Tha, "Bëni ç'doni, unë besoj se kjo është e vërteta dhe nuk heq dorë nga e vërteta." Atëherë urdhërojnë parin, ushtrin, policinë asaj kohe që të ndezin një zjarr të madh dhe hedhin zjarr.
Ky tha unë nuk do të them vetëm sa ashtu siç tha Ibrahimi alayhis salam. Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Më mjafton Zoti im, ai është mbrojtësi më i mirë. Dhe me të vërtetë Zoti e ndihmoi ashtu siç ndihmoi Ibrahimin alayhis salatu wassalam. E hapën furrën dhe e gjetën duke adhuruar Zotin, duke përmend Zotin. Lajmi shkon tek Omer ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, i cili mahnitet për ngjarjes dhe thot ma thirrni filanin. Dhe ai vjen në kohën e haxhit dhe e takon Omerin. E puthi Omerin ball dhe tha: "Falënderimi i qoftë Zotit që në ummetin e Muhamedit alayhis salam bëri njerëz si Ibrahimi. E falenderoj Zotin që s'ma mori shpirtin pa u takuar me ty." Dhe një rast tjetër, dhe ky do të jetë rasti i fundit, se normalisht sa më shumë të hulumtoj njeriu në librat e Islamit do të gjejë raste të tilla që tregojnë paluhatshmërinë fenë e Zotit. Është Abdullah ibn Hudhafa, sahabiu i nderuar, shoku i profetit, i cili zihet rob në një luftë. Zihet rob dhe sprovohet mbasi u zu rob. Ashtu siç sprovohen sot robërit e luftës. Dhe çfarë nuk kemi dëgjuar që bëhet me ta. Ndryshe nga mënyra se si sillet Islami dhe se si ka porosit Islami të sillemi me këta njerëz. E rëndësishme nuk është kjo tema. Abdullah ibn Hudhafa, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, bie rob. Dhe kur merr vesh perandori se kishte të bënte me njërin për dishepujve të profetit Muhammed, thot me këtë njeri unë do të bëj eksperiment. Nuk është çudi këto eksperimentet që bëhen me robërit e luftës kur janë musliman, nuk janë çudi sepse është një traditë e hershme kjo punë. Thot unë me këtë do të bëj një eksperiment. Thot mos i jepni ushqim vetëm se alkol, verë dhe mish derri. Normalisht ne e dimë që besimtari në momente vështirësie, kur rrezikohet jeta e tij, mund ta përdorë edhe alkoolin, dhe verën dhe mishin e derrit. E rëndësishme të ruaj jetën e tij. Mirpo Abdullah ibn Hudhafa e kuptoi se ku qëndronte sekreti dhe nuk i preku. Derisa gati nuk po i binte të fikt, 3 ditë pa ngrënë dhe pa pirë. Kur e lajmëruan ata që ai nuk han dhe nuk pin, tha çojeni diçka dhe ma thirrni. Tha pse? Tha unë e di që në fenë time kam lehtësim, por se tha unë nuk dua që të prek atë që e hidhron Zotin. Pavarësisht është lehtësim, po unë nuk e pash të arsyeshme. Atëherë tha ushqejeni, e ushqyen mirë, erdhin vete. Tha çojeni atij një femër prej femrave më të bukura që ne kemi, çojeni në dhomë. Futet ajo femra me një veshje shumë provokuese. Qëndronte tek ai dhe Abdullah ibn Hudhafa përmendte Zotin xhel xhelalu. Ajo mundohej, stërmundohej, i afrohej dhe ky sahabiu i nderuar vetëm përmendte Zotin dhe i kërkonte mbrojtje Zotit prej sprovës saj. Derisa ajo del, thot kum keni fut tek njeriu apo tek në shkëm, tek në gur. Rëndësishme thot perandori, ja gjeun ilaçin këtij njeriu. I thot, "Dgjoj, nëse ti pranon fen ton, bëhesh i krishter, unë do të jap gjysmën e pasurisë time dhe do të jap për nuse vajzën time." Thot Abdullah ibn Hudhafa, thot pasha Zotin, sikur të më jepë gjithë botën, unë nuk do të hiqja dorë nga feja. Atëherë thot ka një formë tjetër. Thot sillni shokët e tij, ti dënojmë të ekzekutojmë përpara tij, se ndoshta trembët, friksohet për jetën e tij. Dhe me të vërtetë kështu vepruan. Mirpo Abdullah ibn Hudhafa filloi të qante. Tha lëreni këtë punë se e gjetëm ilaçin. Ha, i tha. U trembe gjë. Tha jo, po atëherë pse qan? Tha po qaj, tha se këto shokët e mi kanë shkuar në xhenet përpara meje dhe unë akoma nuk kam vajtur në xhenet. Tha ai me këtë njeri sipas ka ilaç. Atëherë tha dgjoj, nëse ti do të mputhësh mball, tha çfarë fitoj? Tha do të liroj ty dhe do të liroj robërit e luftës që janë zënë bashkë me ty. Tha po si jo. Dhe puthin mball, e liroi dhe i dha një ndihmë shumë të madhe, i dha disa dhurata se u habit e kuptoi që kishte të bënte me një njerëz që është prej të dashurve të Zotit. Madje Imam dhe Hebiu kur e tregon ngjarjen, thotë ndoshta perandori në vete dhe fshehurazi e pranoi Islamin, se thotë është e pamundur. E liroi atë, i liroi gjithë robërit dhe i dha atij dhurata të shumta të majme, ar, argjend, dinar, dirhem e kështu me radhë. E rëndësishme
lirohet dhe shkon në Medinë dhe thot Omer ibn al-Khattabi thënien e tij të bukur, duhet që çdo musliman i Medinës t'ia puthi ballin Abdullah ibn Hudhafës, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Këto ishin disa momente se si njerëzit kanë qëndruar në fenë e Zotit, pavarësisht se sprovat kanë qenë tepër të rënda. Atëherë, çfarë të bën ty o rob i Zotit që mos t'jesh aty ku duhet? Unë edhe ti nuk përjetojmë sprova të tilla, dhe falënderimi qoftë Zotit. Atëherë, pse shfaq momente luhatje? Pse ftohesh? Pse nuk je i kujdesshëm? A nuk e menduar se vdekja mund të gjejë në një moment të papërshtatshëm? A ke harruar ti se profeti i Zotit Muhamedi alayhis salam thot, njeriu do të ringjallet ditën e gjykimit ashtu siç ka ndruar jetë? Prandaj kujdes. Kujdes se vdekja s'lemron. Vdekja nuk thot unë po vi, pendohu. Ajo të vjen në një moment që ti mund të jesh duke kënaqur Zotin ose mund të jesh duke hidhur Zotin xhella xhelaluhu. I lutemi Zotit xhella xhelaluhu që të na bëj të qëndrueshëm në fenë e tij, të na bëj të paluhatur dhe të na mundsoj që sa të jemi gjallë të realizojmë ato pika që e bën njeriu të jetë i qëndrueshëm gjatë gjithë jetës së tij. Ato pika që ne i përmendëm gjatë pjesës së parë të emisionit dhe i lutem Zotit xhella xhelaluhu ashtu siç lutej Muhamedi alayhi salatu wassalam, Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala ta'atik. O Allah, o ti që i ke në dorë zemrat e robëve të tu, zemrat tona, zemrën time dhe zemrën e teleshikuesve në këto momente dhe atyre njerëzve që do të na ndjekin dhe më vonë, të na i bëj të paluhatura në fenë e Zotit, në adhurimin e Zotit. O Zot, na bëj për atyre njerëzve që nuk gjejnë prehje dhe lumturi vetëm se tek kënaqësia jote, vetëm se tek adhurimi yt. Dhe me shpresën e Zotit xhella xhelaluhu do të kemi raste të tjera kur do të takohemi për emisionin ton ilustrim praktik mbi Islamin. Deri atëherë, qofshin amanetin dhe mbrojtjen e Zotit.